Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Përshëndetje. Unë jam Selena Kodeli, jam 16 vjeç dhe vim nga qyteti Fierit. Sot për ju do të këndoj Show Me How You Brothers. So hold on, glance with sugar, sex, spice, shimmy, shimmy, shook, shook. Give a little whoa, whoa, up on the baby, should be nice. Hey, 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 whoa. Baby, don't just come lie under the spotlight. All the girls will fall behind. We say, yeah. Here come the ladies, boys, and give a little show. Yeah. Here come the boys, and gotta show a little more. Get it up, get it up. Get it up, get it up. Faleminderit, shumë faleminderit. Nuk mendoj që është materiali adekuat për të konkuruar në një format si X-Factor, megjithatë do doja të dëgjoja edhe kolegët e mi. Ke marrë përsipër një material që zëri nuk t'i përgjigjet akoma disa luleve, disa kalimeve, prandaj unë sot jap një jo, por është inkurajuese. Po bashkohem me Elhajtën dhe Marilenën që të visht vitin tjetër shumë e përgatitur. Gjithsesi faleminderit. Shumë suksese. Unë nuk jam fare dakord me jurin, mendoj që kanë humbur një star dhe kur të bëhem një yll i madh në gjitha skenat botërore do i përshëndes gjithsesi.